shkecim ka ndoll, mas I ndoll të më kuj mu ma fik dera. Uroj që mas të ndollin më kuj, se pa banë të shumë ta. Si ka ndoll konflikti tjera? Asun se kuptej për do, shpun shezlonet do. Po më kanë vrat e dera shqis. Kanë vrat e djemt, që më do tjeta ma. Janë konfliktu për para se të ndoll të vras? Nuk ka ken, nuk ka ken në I, ma kuptën, I kam pasur në vjetë, ja kanë lanë ati si vjetë. Edhe kena prit më ardhë, me I da, se a kenë pa përfëndu ndarja, alo. Ata kanë ardhë. Kja punë kanë ndollë njëtë natësën së më kenë të. Uraj që, mas I ndollin më kuj, se jam të gëndë njën, peshen e malet të saj punë. Kanë ndollë në të sharu, apo? Kur të gjënë nuk dina, veç. Përfëndim kanë vra djallin të më të parin, djallin e malë. Që e kam me pashapartizim anglez. Ka ardhë me punu, hajtë. Se, si thujnë, djerë sa ti, ashtë I kja. Kanë bravo tjetërin, ala I ka gjujt kuj tjetëri. Sa dhe ma kanë bravo fill, të dera janë. A kanë ardhë për mu sharu fillimisht, apo kanë... Unë nuk e di, me armë nuk sharuat. Ka si sharuat me armë. I kam shok, I kam pas shok. Se kam prit pritë në këtë punë. Se jena le rrit bashkarisht. Se këptaj. Vini e kalumi, kanë patur, jeni patur ju shezlone? Vjet. Po. Këtë vit nuk është për darja? Dhe këtë vit? A ban darja, po, ka për të du, më kanë lanë mu. I kam thonë, kur dvinë shtetit të shi. Se unë I kam vu, ku e kam pas vjet. I kam vu, që ishë në qërëshorë. Shteti ka bën ndarjen si punë të shtetit, shteti ka drejtën e vet sa është shteti. S'mon të paraqitë shtetit. A ke para thënë? O kupton. Edhe na të pritë shkur të vinë, edhe mua diku do të ma nepshin, a ke ose e kanë planifikuar më mallon e mua diku, se s'ka marru faza. Alo. Ata kanë ardhur. Këtë video ka dhënë ju? Bashki... Ja, aty në këtë vit. Jo bashkia. Po, ka kalun kompetencat, po, në gjithë, po, a kupton. Kaq. Kam me thonë... Që keni vendosë edhe ju, shazlone? Unë I kam vendosë në qysh në qërëshorë. Ko e kam pas vjetë? Në të si përfaqë. Të është, gjatë qërëshorit ka fillu ndarja. Kërkesa ke bëmë? Ako dënë. Kena bëha kërkesën, ka fillu ndarja, ja kanë lanë ati. Asë, në komend, kur të vinë të shteti me bëmë atjet, me të diftu, këtu a keti, të ti, të ti. Ka që kanë orë, ata kanë orë. Ju keni kundështu për mos t'ja lanë ati? Ja, ja. Nuk mund të kundështaj, sa është, janë me dokumenta. Por do pres shtetin, se për shumë ti më thu, ma nej, unë sam I tej, shtetit sa të kejtu. Pa, shteti, pa kopëtën, dojtë të kenë ma mirë, me pa kenë I fije ma shpejt, kja po unë. Jo me, mu vënë, pa kopëtën. Halëm dërës. Ka patur e herë tjera konflikte për shëzgunën? Nuk, unë nuk kam nej, se janë marë fëmija, ma të. Halëm dërës. Sa vjet që je tjetër?